Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi me mua arsimtarin e Asha Sifari. Për sot do të shpjegojmë njësin mësimore, projeksionet aksometrike dhe paraqitja e objekteve në projeksion. Rezultatet e të nxënit për temë mësimore RNL vizaton projeksionet aksonometrike, izometrike, dymetrike dhe të pjerta. Rezultatet e njësisë mësimore. Nxënësi në fund të orës mësimore duhet të arrijë njohjen e llojeve të projeksioneve, krahason projeksionet në mes vete, vizaton trupat në projeksion. Projeksionet aksonometrike përdoren në vizatimin teknik kur detajet makinerike të shirojmë të paraqesim qartë dhe në një shikim. Përmes këtij projeksioni, objektet vizatohen ashtu siç e sheh syri i njeriut në natyrë. Prandaj, kur vizatojmë, kemi të bëjmë me shkurtimin e përmasave përgjatë akseve si dhe zhvendosjen e akseve nga pozitat normale. Në bazë të këtyre kritereve, dallojmë tri mënyrat të projeksioneve aksonometrike. Projeksionin izometrik, projeksionin dymetrik dhe projeksionin e pjertë. Projeksioni izometrik. Projeksioni izometrik bën të mundur që në vizatimin teknik të paraqiten tri anët të objektit. Mirë po, dy anë nga ato, gjatësia dhe gjerësia, mbyllin këndin prej 30 shkallë, ndaj bazës horizontale, ashtu siç edhe shohim në figurën e më poshtme. Pra, dy këndët kemi të bëjmë me 30 shkallë dhe trupi merr pozitën e projeksionit izometrik. Projeksioni dymetrik. Projeksioni dymetrik bën të mundur që të vizatohen objektet dhe detajet e makinave të ndërlikuara. Të ky projekcion, këndët në raport me vijën horizontale formojnë këndën prej 7 shkallë, përkatësisht 42 shkallë. Ashtu siç po e shohim edhe në figurë e më poshtme, ku trupi paraqitet në projeksionin dymetrik, në varësisht prej këndeve të cilat edhe i mbyllin këndin, njëra me 7 shkallë dhe tjetra me këndin 42 shkallë. Projeksioni i pjertë. Të ky projeksion, këndet e projeksionit ndaj horizontales zakonisht janë 30 shkallë në vijën horizontale. Pra, si që shohim, në një kënd kemi të bëjmë me 45 shkallë, ndërsa në anën tjetër është trupi i rrafshtë. Të dashur nxënës, për detyrë shtëpie keni për të vizatuar figurën 1.16, faqe 16. Figurën 1.18 dhe figurën 1.19 në faqen 17 të librit Teknologjia 8, grup autorës nga shtëpia botuese Dugagjini. Miru pafshim nxënës të dashur.